Përshëndetje, unë jam Florian Miftari, ish basketbolisti ze Mobile Prishtinës tashmë. Jam drejtori i klubit, po ashtu asistent në Fakultetin e Edukimit Fizik dhe Sportit. I lidhëm gjithçka me basketbol, dhe sot jam këtu para një sfide në rubrikën 4, po i shoh 4 zarfa me ngjyra të ndryshme. Mirë po, nuk e di pse kjo ngjyra e gjelbër po më tërhek më shumë. Dhe po e zgjat këtë ngjyrë dhe po shohim se çfarë fshihet këtu. Ha, që nga një pyetje pak e zakont, familja dhe kariera. Besoj që kemi çfarë të flasim për familjen dhe karierën. Dhe besoj që do t'ja kalojmë mirë. Okej, si gjithmonë po filloj me familjen. Masi që gjithë e dim që familja është e shajtë. Kam pas kujtime shumë të mira me familjen time dhe akoma kam. Duke e ditur që vitin e kalum, dhe me thonë, kalim një djalë, për cilin e kemi pritur shumë. Po shpresojmë që do t'jetë njeri prej basketbolistëve të rritë, i cili do t'i zavendësoj këto breza që kanë shkruajtur historinë. Po ashtu kam kujtime të ndryshme, familjare, duke ditur që gjithmonë familja ka qenë shumë afër meje në rastet më të vështira të jetës, po ashtu edhe më të lumturat. Është një rast cilin duhet të ndaj me publikën, është kur unë kam qenë shumë i ri dhe kam shkuar në Turqi me përkrajin e familjes, ku edhe sot, dhe me thonë, e ndjej atë sukses me cilin jam, dhe me thonë, me cilat vështërsi jam balafaqu, duke ditur që kam qenë vetëm 17 vjeçar dhe kam vendosur që t'ja kushtoj jetën basketbolit, duke lënë familjen anash. Normalisht ka qenë një moment të them ashtu trishtimi për mu, kur familja kishte qëndruar indjeri babajim, nëna dhe vllau 5 ditë me mu dhe pastaj kanë ardhur në Kosovë dhe unë ngjela në klubin e famshëm Beşiktaş. Dhe aty kom pas disa sprova, një javore, e i kom kaluar me sukses dhe momentin kur jam pranua aty, dhe thot, gjithçka ka fillu për mu, dhe aty kom pas e si mund të ndryshoj jeta e një sportistit. Kom punu 8 orë deri në 12 orë në ditë, vazhdimisht kam pas edhe dhomën në palestër, dhe aty kemi stërvit me gjitha grupë moshat, edhe vazhdimisht ka qenë një eksperiencë e re për mu, një eksperiencë cilën kam pas gjithmonë dëshirë të abartë në klubin tim, ku edhe ja kemi dalur së bashku me presidentin edhe gjithë të tjerët njerëzit e klubit, dhe këtu dhe me thonë merit briljante dhe t'jepësha familjes të ndjerit babajt tim, i cili ka investuar ko, mund, para dhe gjithë shka që unë të arri sot këtu ku jam, edhe përshpresoj që kam bërë diçka për basketbolin dhe akoma kemi për të bërë, kështu që kjo ishte ajo njëra prej historiem cilën dua ta falemderoj familjen shumë dhe besoj që në të ardhmen do ta kem mbështetjen si të familjes, ashtu edhe shoqërinë unë kurse kam da, që të kemi suksese edhe më të mëdha si shtet, edhe si klub, edhe si sport në Kosovë. Kështu që kjo është njëra prej pikat shkurta, ajo eksperiencia ime të cilën unë e kam pasur. Kujtimi veçantë i cili do tjetë për mua, do me thonë, është data 2 nëntor 2018. E thashe dhe ma herët më gjërësisht, po tash po e lavëroj pak në pika shurta për djalin që nga ka arë djetë, Martinin, cilin, do me thonë, veç në fillet e para tjetësi ti, klubi është përkujdesur që t'ja dhuroj dresin bardhe kaltërt.
edhe ta bëjmë një fans klubit basketbolit Zemobahet Prishtina, i cili normalisht do të rritet në gjyrat barë dhe kaltër, do të rritet me frymën e sportit edhe i uroj shumë sukses në jetë. Normalisht ka qenë një gëzim i madh për të gjithë ne. Më vjen keq që i ndjeri babai im nuk ka pasur rast që ta takoj dhe ta levatoj siç e ka pritur, por ja që jeta është kështu. E falenderoj domethënë bashkëshortën time e cila vazhdimisht ka qenë pranë meje. E falenderoj nënën time e cila normalisht vazhdimisht ka qenë pranë meje. E ka pas shumë raste kur edhe më ka thonë që na ke lodhë me këtë sport, na ke lodhë me këtu djerës mirë, po ja që dikur e kemi kuptuar që gjithë shka që ka të bëj, ka të bëj me sportin është një gjë briljante cila normalisht gëzën të gjithë edhe ftoj të gjithë që të merren me sport, sepse është një gjë shumë e mirë, shumë fisnike, edhe normalisht që shteti duhet të japë mundësi të gjithëve që të merren me sport, të vazhdojnë me sport, të duan sportin, sepse të ke fundit ju e dini të gjithë që sporti është ambasadori më i mirë i një vendit, ju e dini shumë mirë që generatat e reja cilë të i kemi më të mirat në botë, ashtu të them, ju vëdun, duan kushte, duan palestra, duan gjithë shka që edhe ata të arrinë dhe të kemi një ditë, dhe me tonë, basketbolist më të mirë të këti vendit, sportist më të mirë të këti vendit, po ashtu këtu i kësha lidhë dhe vlaun i cili vazhdimisht më ka përkrahur, ka pasur raste kur ka ndje dhimbje me mu, ka ndje gjithë shka, sepse ka qenë gjithë mu në afer me, po ashtu edhe fëmijët e ti, gruan e ti, të cilë normalisht gjithmonë kanë qenë ata cilët më kanë përkrahur qoftë edhe në ditë kur kemi qenë, dhe me thonë edhe të mira, thash, po edhe në ditë të vështira, sepse vazhdimisht të jeshtë pjestari një klubit, ka që të rëndësishëm i cili shkruan, dhe me thonë, historinë, dhe bënë gjithë shka të vymë për kraja të gjithëve, kështu që dua t'i falemderoj, e thashtë në ratë parë bashkëshortën, nënën, vlanë dhe të gjithë tjera, po edhe shoqnin. Po besoj që se cili prej nesh duhet t'a ketë familjen në ratë parë, t'a ketë të dashurit e tyre, t'i përkrahen, të kemi sa ma shumë lumturi, dashurin me zveti dhe besoj që gjithë shka arrihet me gjithçka do të më thon arrihet me këto nëse i plotësojmë. Mirë, e kisha lënë zarfin, jemi te karriera, duke ditur që kam shumë vite në sport, e kisha bërë të ditur për publikën edhe pse e kam thënë në emisione tjera të juaja që unë fillimisht kam fillu si një gjudist, kam qenë në kampion i Kosovës, pastaj këm vazhdu pak me ping-pongun edhe në fund këm qenë edhe futbolisti Dikorikut në vitin 1994. Nëse zgaboj, këm lujt në fushën e Dikorikut, kam stërvit dhe pastaj në vitin 1996 ka qenë ndaja ai që më ka shtyrë që të merëm me basketbol. Agent Cimili, një ish basketbolist, cilin e falimderojnë nga zemra që definitivisht ma ka gjithë sportin e duhur. Kam fillu të koshat e gërmis duke vazhdu me një top cilë të fshin të mi e kujtojnë shumë mirë dhe zhurmën e ti dhe në gjyren e ti. Kam pas një top në zilë basketbolit të cilin e kam përdur me njëherë mas lojrave të Michael Jordanit atëherë me Chicago Bullsin e playoff. Kam dalë të luaj para mahalës si që ka luaj gjithë të fëmi, duke u mundu të emitoj levizjet e ti, duke mundu që të pakten bëj diçka në këtë aspekt individual, edhe kam stërvitë një koshi fshinëve të atëherë
me thonë sërbë, cilët në ora 9 dhe në ora 10 kanë ardhë me stërvita që dhe me lujtë dhe më është dashë që një mënyrë apo tjetërën ta liroj terenin, ka qenë shumë e dhimshme për mu. Po ashtu, mas kësaj kam vendosë që me ftesën e profesor Masar Nigjes, cilin e falenderoj shumë dhe e përshëndes, të filloj të merrem ma për profesionalisht, ashtu të quajmë, edhe pse nuk ka qenë profesionale puna, sepse nuk kemi pasur kushte. Kam fillu me lujt në shkollën Asim Vaksh, e di mirë se qëfar kemi hequr atje duke e ditur që okupatori sërbë nuk në lejon të edhe në salat e shkolla fillore të zhvillonin stërvitjet dhe lojt, mirë po dashnia e madhe, sakrifica e madhe për këtë sport e ka bot vetën dhe kam shku gjdo, dhe me thonë, dytën ditë në Asim Vaksh prej Dardanis në kom, me qandë, me topë, vetëm e vetëm për të bërë një stërvitje, pastaj për të këthyër dhe për të rizikuar qëtë shka në për postbloqet cilat ata i kenin duke na mahnitur në format të ndryshme, mirë po ja që ja kemi dalur. E thashe dhe maheret vetëm e vetëm prej dashnisti sport dhe më pastaj kam taku trajnerin Karabek i cili më ka orientu që të shkoj drejt Turqis. E thashe dhe maheret e falimderova familjen në këtë drejt duke ditur që gjithë shka aty ka nisur. Kam shkuar në klubin Beşiktaş dhe kam filluar karjerën. Pas një kohë shumë shkurt kam arrit të futëm në ekipën e parë edhe ka qenë gjithçka impozante për mu sepse unë ata lojtarë vetëm i shikoja në televizor dhe pastaj fillova të stërvitësha me ta, të luaj dhe kjo ka qenë njëra prej kujtimeve më të mira që kam pas karjerën time duke qenë si bashkëlojtari James Blackvellit, atëherëshëm Batilit, Praskivicius, Faruk Beshok, Lyçan Tëmsoz e shumë të tjerve dhe këtu dua ta potencoj që në atë kohë trajneri imi ka qenë Ahmet Kandemir i cili pas plot 12 vitesh ka ardhur këtu në Kosovë dhe kemi bashkëpunuar unë si drejtori i klubit, ai si trajner edhe këtu vlen teksohet ajo fjala që bota është shumë e vogël në një kohë kur unë dridhesha prej respektit dhe seriozitetit punës ti, erdhi puna që unë të jem bashkëpunëtori ti apo shefi ti dhe kjo më bënd të ndihem shumë mirë. Përgjigja ime e fundit në karjerë është kjo e cila unë jam këthy pas Turqisë në Kosovë në vitin 2000. Pikrisht ka qenë shumë interesante, është një koincidencë e cila lidhët edhe me presidentin e klubit me Stavilecin, i cili dhe me thonë ka qenë njeri prej atyre personat cili më ka binë që qëndroj këtu në Prishtinë dhe normalisht nuk jam pishman në asë një moment. Ka në arës bashku me disa antarë të bordit në shtëpin time, në banesën time dhe më kanë thënë që është mirë që tash Kosova është e lirë, jemi të lirë, mund të luajmë të lirë, mund të garojmë të lirë dhe është mirë që të tjesh njërin ndër ata basketbolist që duesh të kontribosh në basketbolin në Kosovës, pikrish në klubin e basketbolit Prishtina dhe normalisht ju kom përgjizë kësaj ftese me shumë qefë, kam fillu me stërvit në vitin 2000 me klubin e basketbolit Prishtina dhe qysh atëherë ka nisë një epokë e re për mua, duke ditur që tani më po garoj në vendin tim dhe gjithë shka ka qenë më e ëmbël. Prej aty kam marrë ftesën nga kombëtarja Shqipërisë, më vjen keq që nuk kemi mundur në atë kohë të paraqitem, si që po paraqitem sot djelë moshat tonë në nëmbrellën e FIBA-s, në garat më prestigjose që i organizon FIBA. Kam brojnë gjyrat e Shqipërisë, ka qenë edhe një moment, si të them, dritherus për mua, sepse të marrë të luash për një kombëtare shqiptare, ka qenë një privilegjë i madhë. Kam marrë një nështetësi me dekret presidentit Mojsiu për 24 orë, dhe kemi filluar së bashku me Edmondin dhe Samirin, që
që të kontribuojmë edhe në basketbolin shqiptar. Më pastaj kemi vazhdu edhe me kombëtarën e Kosovës, mirë po jo në nivelin cilin po luhet tash, sepse nuk kemi qenë të pranuar, kemi marrë pjesë në për turnire të ndryshme ku besoj që ja kemi zbarë fytyrën Kosovës. Kujtohet një turnir në Egjipt ku e kemi fitu, është një kujtim i veçantë për mu, në krye me trajnerin Bujar Locin dhe ish sekretarin e Federatës Basketbolit Qerkini, cilë të kam bërë atëherë një punë të mrekullueshme, edhe besoj që kanë qenë hapat e parë që, dhe me thonë, kemi bërë diçka që FIBA të njihet FIBA të njihet Kosovën si federatë, sepse e kam pa që puna është tepër serioze. Pastaj kemi vazhdu me klubin e Prishtinës, ku jashtë terenit, jo si lojtarë, ta bëjmë historinë, ta bëjmë një kombëtare, mini kombëtare ashtu të quaj, duke filluar nga Liga Ballkanike, pastaj duke bërë, mundohem të jem modest, mirë po është e pamundur të mos i cek sukseset prapë historike, cilat i kemi bërë me FIBA-n, kemi fillu duke mendu që të marrë pjesë dhe ta kalojmë rundin e parë, ne tashmë kemi arrit gjithëtin që ta kalojmë rundin e parë, ta kalojmë të dytin dhe të futemi në 16 ekipet më të mira që ka FIBA Eurocup, duke ditur të që 8 kanë arë nga Champions League. Dhe pastaj dua të flasë edhe pak për fakultetin me cilën ndihem shumë mirë, po mundona që përvojën time që e kam shumë vjeqare si ish basketbolist, si menagerin një klubit matë madhë shqiptar që ekziston digon, tja për cilë dhe studentet e mi të cilët i përshëndes shumë, po ashtu dhe kolegët e mi me cilët kaloj shumë mirë dhe përshpesoj që i kam thonë vazhdimisht që rinja jonë është ajo ma e mira dhe përshpesoj që shumë shpejt këta tri tanë dhe të arritin rezultate kulmore sepse e meritojnë, kemi qenë të izoluar, nuk kemi mundur të ajapim maksimumin të ke fundit të ne kam thonë kush jemi ne si klub, si kom që për pak vite të amposhtim një ekip si që është Karshiaka, një ekip i cili ka histori, një ekip i cili ka bugjet 10 fesh më të madhë se klubi basketbol Prishtina, mirë po këto e bën zemra e madhe, këto e bën bashkëpunimi, këto e bën loja lejtarve cilën e shfaqin plisat cilët janë pjesë e historisë pa dyshime imja, dhe gjithë të tjerët, bordi, presidenti, normalisht dhe gjithë të tjerët të cilët e kanë pru klubin e basketbolit Prishtina në këtë stat. Për fund, dua të mos ju ngel bërsh të gjithë bashkëpunëtorëve të mi që janë të mrekullueshëm, duke filluar nga sekretari Agoni, Renata, Argenti, Genci, Fatlindi, ime e gjithë djemë cilët më kanë ndihmuar që së bashku me ta të jem krenar, së bashku me ta t'i kryejmë detyrat e bordit dhe presidentit klubit dhe të arrijmë në këtë stat. To ishin përgjigjet e mia në rubrikën 4. Nga unë Florian Miftari ju uroj shumë shëndet, sukses, dashni, lumturi edhe gjithçka në jetë. Faleminderit.